Sportisti gjirokastriti bodybuilding, Nikola Qmuçova, vazhdon të stërvitet në palestrën e ti, ndonë se pandemie koronavirusit po e përbal me mjaft sfida. Vështirësit janë të mëdha, thot Muço, pjesë marrës dhe fitues në shumë gara ndërkombëtare dhe kombëtare të bodybuilding. Vështirësia është e madhe, sepse kur nuk ke motiv, bie edhe ajo e përditshmja që duhet të bësh. Por duke parë që situata po vjen nga ditë në ditë më mirë, ne vendosëm të bëjmë një aktivitet në 22 maj këtu në Gjirokastër, te bashkëtetë e Qes, në natural bodybuilding. Ai aktivitet që unë kam përfaqësuar dhe shoqatën botërore me vendlindjen e saj që kanë në Los Angeles, do ta bëjmë si vjet në 22 maj, nëse kushtet do të jenë të përshtatshme. Niko thot se mban kontakte të rregullta me kolegët e tij. Lejimi në Shqipëri aktivitetit palestrave ka dhënë përparësi për sportistët shqiptar, pasi në shumë vende të tjera ata s'kan ku të ushtrohen, thot zoti Muço. Unë komunikoj edhe me shumë sportistë që janë në Amerikë apo në Çeki apo në Bullgari dhe ata e kanë shumë të vështirë. Ndërsa ne në Shqipëri jemi duke ushtruar për palestra. Atë në Greqi për shkak nuk ushtrohen palestra. E kanë shumë të vështirë. Më thonë si ka mundësi. Ne po e përballojmë sepse kemi patur një sistem pune të tillë që nuk mbaj më shumë se 10 veta në palestër. Me fjalë në 250 metra katror që është ambienti tim, 10 veta lejojun për një orë. Kështu që mundemi që të bëjmë aktivitet fizik. Nikolaqi thot më tej se e kaloi pa u ndjer COVID-19 dhe beson se stërvitja i ka bërë mirë. Ai thot se njerëzit në këtë kohë kur duhet të qëndrojnë shumë në shtëpi apo në mjedise të mbyllura, duhet të nxisin aktivitetin sportiv. Në ato 3 muaj që qëndruam në shtëpi, mundova ta mbaja formën. Edhe në kush e shtëpi e bëhet. E rëndësishme është që njeriu të di të ushqehet mirë dhe aktiviteti fizik pasaj është 30% e rezultatit. Për shembull, unë nuk e ndjeva fare që e kalova, nuk besoj se e kam kaluar. Apo kjo tregon që sa më shumë aktivitet fizik të bëjnë njerëzit, aq më mirë është. Niko ka edhe një palestrë sportive ku stërviten sidomos të rinj. Ai thosë se gjatë pandemisë u bëre në fillim një bllokim, por tani është rritur ndjeshëm interesi. Shumë e vështirë, sepse u bllokuam dhe u shokuam nga ajo gjendje e vështirë, 2-3 muaj ndalesë duke qëndruar në shtëpi. Edhe aktivitetet që ne kemi patur u ndaluan. Si vjet duket sikur njerëzit janë mësuar me pandeminë dhe kanë filluar të ushtrojnë palestër në mënyrë të tillë që unë jam çuditur. Domethënë prurja është pothuajse 2-3 fish më madhe se sa vitet e kaluara. Prej më shumë se një viti, shumë ngjarje sportive kombëtare dhe ndërkombëtare janë ulur në Shqipëri prej pandemisë së koronavirusit. Sportistët ndryshe nga shumë kategoritë të tjera përballen me sfidën e stërvitjes fizike duke u përpjekur të ruajnë optimizmin se gara dhe kampionatet ku matet forca e tyre do të rikthehen. Për Zërin e Amerikës nga Gjirokastra, Raymond Kola.